është fritur kërkesa e njerëzve për të bler makina elektrike. Shohim të dhënat për tremujorin e park të këti viti, viti 2022, janë shitur 224.125 makina elektrike në Evropë. Krahasimisht me vitin e shkuar, vitin 2021, për tremujorin e par, kjo shifër është dyfishuar, pra nga 126.000 makina në 225.000 makina elektrike. Këto janë modelet më të shitura të makinave elektrike për këtë tremujor në Evropë. Shohim, në vend të parë është modeli 3 i Teslas, 23.000 makina të shitura gjatë këtyre 3 muajve të vitit 2022, e ndjekur nga pasërisht nga një model tjetër i Teslas, modeli Y, 19.000 makina të shitura. Por po ashtu në vend të tretë është edhe makina elektrike të ardhura nga Volkswagen ID4, ku për gjatë tyre 3 muajve në Evropë janë shitur 5.009 makina nga ky model. Po shohim cilat janë kompanitë të cilat kanë konkuruar me njëra tjetrën për numrin më të lartë të makinave të shitura, jo në Evropë, por tashmë në botë. Shohim që janë sërish Tesla me grupin e Volkswagen. Grupi Volkswagen ka shitur në këtë tremujorin e vitit 2022 në të gjithë botën rreth 100.000 makina, por Tesla sërish është më përpara duke shitur tre fishin, rreth 311.000 makina elektrike. Por për grupin Volkswagen, shitja makinave elektrike ka qenë sukses sepse ka njoftuar se nuk ka më makina elektrike për të shitur, duke u drejtuar të gjithë klienteve që duhet të presin deri në vitin 2023 për të porositur makinën e tyre elektrike nga kjo kompani.